Kush e përballoi? Kaq për sot. Se nuk përballoni më shumë. Jo, e keni përballoni më shumë. Pastaj ja futi i çame, a kupton? Bravo Rik. Rik i mirë pafshim. Po ky është debat. Jo me t'ulurit me me të bërtit me. Do iku, do iki dhe Angelo edhe O shoku. Ky ky do ky s'di çfarë do bëj. Gjithë një nga një. Nëse se vetëm pasqyra do të ngeli. Do përqafosh vetëm pasqyrën pastaj. Nëse e që ta dish, një hum, një do fitoj. Po ti ishe dhe i butë e burr. Je çu tre herë surrat, aq i butë je? I butë jam. Ik fytyra. Apo e frika si i bie? I butë jam unë. Jam i butë, jam i omël. I kam këto, s'kam çfarë të bëj. Jo, omël, jo, jo. Po. Numëro tash i deri në 10 se do ikë, se s'ka çfarë të bëj. Po pse ç'do bëj, do rri këtu me ty? Po aq pra e ke. E kisha debatin, unë mbaroj debatin. Ai ishte debat. Ju bani Ka, mbaroj ti bëj lapidar ti djali ti. Ti dhe ai këtu. Ti se di si do filloje. Ti dhe ai jeni në nivel i ulët o vlla, merre ju. Si ta mbushim me. Merre ju. Wow, wow. Ju jeni njëri në autobus, na befasove Miri. Hajde që të dy. Niveli i ulët. O Miri, po ti ke marrë punë të mbrenda. Se kuptova. Si jeni kështu? Oh, prandaj na nxorre dire. Prandaj Kristi me Kristi di. Shpëtoi Mateo, Mateo doli preferumi. Oh, ai mbajti lojë, mor. Miri ti ulë. Ai më mbajti lojë. Po, ai mbajti lojë. Po unë atë ka fut lojë gjithë ditën. Ai sot është bë lolo, ju qani hallin tim. Ke futi Kristin lojë. Do ju bëj gjithëve playlistin me veten. Se kemi edhe punë tjera. Po mirë, aman e burse edhe ke berberi. Ka lojë Kristin. Edhe ke berberi e çu. Sa frikë pas ke Kristin e vlla. E kam. E kam. Po normale që ke frikë të duket. Po kush futi Kristin? Është tani fort, e kam frikë. Normal, frikë, është tani fort. Ai dha krevat. Ai ta mësoi si ta bësh lojën, edhe kur do ai ty të poshtë. Ti zarja ti ti o shoku. Ti zarja ti ti. Ti po mos kesh Kristin, trurin. Që të bëj lojnat e tuaja. Dhe po mos kesh Selinin që të del ty në krah ti ke marrë fund këtu mbrenda. Po tash. Atë as unë, apo kemi kështu.